Krahasimi me Greqinë është interesant, zoti Barka, po së pari nuk ka rajon të Janinës. Rajoni është i Epirit dhe ka katër nënzona dhe një sekondë, një sekondë. Po meqenëse po flasim për shtetin vendor, ka katër nën rajone dhe janë brenda 18 bashki. Qendrën e kanë Janin, po quhet Epiri dhe ka katër nën rajone dhe ka brenda 18 bashki. Jo, që njoh një mirë, dakord, po na thej që e ka qendrën në Janin dhe ka 5. E para është vetëm nën rajoni i Janinës, ka dhe Artën, ka edhe në zgaboj. Ë? Ore, ju lutem, se unë ju dëgjova Të lutem, unë mendoj me shumë respekt që gjërat që thatë juve mund të jenë. Të lutem, o zoti Dule, zoti Dule, unë do bëjmë një marrëveshje fjale që është do themi se ci. Ore, tani, unë po t'ju jap ca numra, dhe numrat që ju jap unë janë kështu si janë, si ju ja them. Po ti mund ta njohësh, po e the ti të pa vërtet gjën. Tani, po ju them sërisht, po ju them sërisht. Kjo është, zoti Dule, të lutem. E para njëherë, të lutem, e keni zakon shumë keq që flisni kur njerëzit e tjerë flisnin. Folët, nuk ju ndërpreva fare. Dhe pjesa minimale është të ju, po dhe ti abuzove me fjalën time, nuk ndërhyra. Prita fundin e diskutimit për të thënë gjë që mendoj unë. Tani, për të kthyer në thelbin e diskutimit që të mos bëjmë zhurmë. Ne na duhet të kemi mundësinë që t'i ofrojmë shërbimin qytetarëve. Dhe duhet mendojmë për mënyrën se si ofrojmë shërbimin qytetarëve. Dhe ky duhet të jetë thelbi i qëllimit tonë.